Nise edhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. E falenderojmë Allahun subhanahu wa taala, për ti ndjerim kërkojmë vetëm të kajmë mbështetemi. Salat dhe selamet për shëndetit tonë më të përzemërta qofshin pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Lutim Allahun azza wa jalla që të na mësojë ditëri të dobishme dhe të na bëjë dobi nga ajo që na ka mësuar. Fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe shpëtimi i Allahut azza wa jalla, mëshira dhe begatit e Allahut subhanahu wa taala qofshin mbi ju. Shikues të nderuar, përsëri po takohemi në këto net të begatshme të këtij muaji të begatshëm të Allahut subhanahu wa taala. Dita ditës po i afrohemi përshëndetjes dhe lavdëmirës së këtij muaji të bereqetshëm të Allahut subhanahu wa taala. Po përcjellim këtë muaj me shpresë tek Allahu subhanahu wa taala se i kemi mbushur një bagazh të mirë me shpërblime tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe me shpresë që i madhi Allah na përgjigjet lutjeve tona që i kemi bërë gjatë këtij muaji të begatshëm. Allahu azza wa jall të gjithëve neve na i pranon adhurimet tona dhe lutjet tona. Sonte me juve do të flasim për një temë që është llojet e zemrave. Nuk të flasim ka ana medicinës për këto sëmundje të llojeve të zemrave, por do të flasim ka ana fetare. Se që ka thënë Allahu azza wa jall për zemrën? Cila është zemra e pastër dhe e shëndosh, kurse cila zemra është zemra e sëmur, dhe cila zemër është zemër e vdekur. Njeriu ndodh që posedon zemër të shëndosh, dhe ndodh që zemra ka të sëmur, jo me sëmundje vaskulare, por me sëmundje, me vese të këqija dhe me mëkate. Dhe ndodh që zemrën e ka të vdekur. Ka mundësi që ai nuk e ndin këtë gjë. Mendon se zemra e ka të gjallë për jo. Argumentet dhe faktet na tregojnë ndryshe. Andaj, me ju e bashkarisht, do t'i shpjegojmë llojet e zemrave. Zemra e parë është e zemra e mbushur me iman, me besim dhe me dashuri tek Allahu subhanahu wa taala. Është zemër e shëndosh. Ajo zemër e shëndosh, padyshim që të reflekton tek gjymtyrët e tij. Kështu që zemra e shëndosh ndikon në sjelljet e njeriut. Zemra e shëndosh e mbushur me besim ndikon në shtimin e besimit të njeriut. Zemra e shëndosh i përfill urdhnat e Allahut subhanahu wa taala. Zemra e shëndosh ndalohet prej mëkateve të Allahut subhanahu wa taala. Kjo është zemra e shëndosh. Zemra për të cilën Allahu azza wa jalla ka garantuar atij personi xhenetin. Cili do person që posedon këtë zemër të mbushur me besim, e që i përfill urdhnat e Allahut azza wa jalla me gjymtyr, e ka të garantuar xhenetin dhe do të hyjë në xhenet. Lutim Allahun azza wa jalla që ne të posedojmë këtë zemër. Lloji i dytë i zemrës është zemra e sëmur. Cila zemra është e sëmur? Zemra e sëmur është ajo zemër që ka besim tek Allahu subhanahu wa taala dhe i përfill urdhnat e Allahut azza wa jall, por nuk është e larguar prej sëmundjeve të zemrës, prej epshit, prej urrëties, prej kajtjes, prej zilis dhe xhelozis, ka zili dhe xhelozi.
prej mëkateve të ndryshme, e që këta vazhdimisht e sëmurin zemrën. Dhe shkon zemrën duke u sëmur, po nëse nuk e kuron dhe nuk e shëron njeriu me kthimin tek Allahu subhanahu wa taala të rësisht, ka mundësi që sëmundja e zemrës arrin deri tek gjendja kritike dhe më pas vdes. Vdes ajo zemër. E do të flasim për zemrën e sëmur. Dy zemrat e para ishin zemrat e besimtarëve. Njëra e shëndosh, tjetra e sëmur. Zemra e tretë është ajo zemër që i ka thy urdhnat e Allahut subhanahu wa taala dhe nuk e njeh Allahun subhanahu wa taala. Është ajo zemër e vdekur. Zemra e cila fare nuk i përfill urdhnat e Allahut azza wa jall dhe nuk e don Allahun subhanahu wa taala dhe nuk e njeh Allahun azza wa jall. Pra është zemra e pabesimtarit. E një personi që nuk është i udhëzuar në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Ka dalë për rrugës e Allahut azza wa jall. Ka deviju. E shef, nuk i intereson fare për ditën e kiametit. Po të kishte pasur besim ashtu si që duhet, kishte pasur frikë Allahun azza wa jall. Kishte falë namaz, kishte agjeru, i kishte përfill urdhnat e Allahut subhanahu wa taala. Kishte ditë me dallu të mirën prej të keqes. Për zemra, kur të vdes, atëherë mo, nuk di me dallu të mirën prej të keqes. Shikus të ndëruar, zemra e njeriut që është gjëja më kryesore në trupin e njeriut. A dini pse? Thot i dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam: Ala inna fil jasadi mudgha, idha salahat salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Është një copë e mishit në trupin e njeriut. Po nëse përmirësohet, përmirësohet i gjithë trupi. Po nëse prishet, prishet i gjithë trupi. Ajo është zemra. Kjo copë e mishit në trupin e njeriut, që i përmirëson veprat e njeriut, është zemra. Po kjo copë e mishit, po nëse prishet, prishet i tërë trupi dhe gjymtyrët e njeriut prishen, dhe veprat e tij dhe sjelljet e tij dhe thëniet e tij, po ashtu janë të prishura sepse rrjedhin nga ajo zemër e prishur. Andaj, ka dhënë rëndësi Allahu subhanahu wa taala, ka dhënë rëndësi të madhe zemrës së pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Zemra është baza e veprave. Po nëse njeriu ka besim në zemër, ai besimi i tij të reflektojë dhe do të shifën pra dhe veprat e tij dhe thëniet e tij. Po nëse ai zemra është zemër e vdekur, nuk do të ketë edhe vepra të mira, ku mund me ditë që reflektojnë me adhurimin dhe Allahu subhanahu wa taala dhe me nënshtrim dhe të madhit Allah. Dhe gjoni, se që ka thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala: Jaume la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Në ditë, në ditën e kiametit, në ditën e gjykimit, në ditën e fundit, nuk do t'ju bëj asgjë dobi, as nëna, as baba, as fëmijë, as gruaja. Të gjithë do të ikin dhe të gjithë do të jenë në ndrysnin e problemeve të tyre. Të gjithë do të jenë të preokupuar me brengat e tyre. Përveç të Allahu, përveç të të cilët vinë tek Allahu subhanahu wa taala me zemër të shëndosh. Fëmijët nuk do t'ju bëjnë dobi, pasuria nuk do t'ju bëjnë dobi, përposa njëri i cili ka ardhur me zemër të shëndosh. Zemra e shëndosh dhe zemra e bardhë është ajo zemër që i përfill urdhnat e Allahut subhanahu wa taala, jo sikurse thonë shumica e njerëzve kur të thirrësh në xhami thotë unë kam zemrën e pastër.
përfillja e urnave të Allahut subhanahu wa taala nuk është pa të zemra që janë të zeza. Mo përfillja e urnit të Allahut azza wa jalla është pa ata njerëz të cilët kanë zemër të bardhë. Thotë unë nuk e bëj dobi, nuk i bëj dëm askujt. Nuk e dëmton ti asken, por kuj ki obligime ndaj të madhët Allah. Mos me i dëmtu njerëzit janë obligime që i kemi ndaj njerëzve, por kuj ki obligime ndaj të madhët Allah. Kush ta ka dhënë ty e shëndetin, kush ta ka dhënë ty e këtë trup të bukur të heshëm, kush ta të formoj dhe të kryoj ty e në këtë fizionomi të bukur, për pas të madhët Allah, kush të sjellë këtu në këtë dunja, kush po t'jep me ngrënë dhe me pi, këtë shëndet që e ke, a nuk meriton me falenderu Allahun subhanahu wa taala? E kështë të fillam. Me mos përfindën e urdhave të Allahut subhanahu wa taala fillan së mundë e zemrës derisa të vdes, siç ka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Njëri kur ta vepron një mëkat, i pikohet një pikë e zezë në zemër. Pastaj fillon mëkati i dytë, pika e dytë në zemër e zezë. E pika e tretë e katërt derisa i bëhet zemra atij personi zemër e zezë. E po pas nuk e di se çka është e mirë dhe çka është e keqja, nuk di me dallu. I përzihen parametrat dhe peshorët në trup. Të mirën e shef të keqen dhe të keqen e shef të mirë. Të gjithë ju i dini dhe keni kësi raste. Që kur të thënë dikujt mos e gabim është, thotë çka ka, thotë. Nuk i bëj askujtun e dam. Kjo punë është e mirë. E gjithë njerëzit të mençur e shohin që kjo punë është e keqe dhe dëmshme, vetëm se ai nuk e shef. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam është lutur tek Allahu azza wa jall. Një lutje duke thënë: "Wa naqi qalbi min al-khataaya kama yunqa ath-thawb al-abyad min ad-danas." Allahu më pastro zemrën time nga mëkatet, nga gabimet, sikur se që pastrohet rroba prej dy të sirave. وباعد بيني وبين الخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب. Dhe më largo prej mëkateve sikur se që e ke larguar lindjen nga perëndimi. Pse? Që mos t'i sëmurët zemra. Në largo Zot prej mëkateve, sepse zemrët e sëmurin, mëkatet e sëmurin zemrën. Shumë sëmundit e zemrës ekzistojnë. Zemra sëmundet edhe me mendimet e këqija. Zemra sëmundet me ndëgjime të harama të Allahut azza wa jalla. Pa vepru, vetëm se ndëgjon. Sëmurret zemra me ndëgjim të muzikës. Sëmurret zemra me ndëgjim të përgojimeve. Sëmurret zemra po ashtu me xhelozi. Vetëm që ndi njëri ndaj dikujt xhelozi dhe zili dhe inat dhe mlef dhe urrejtje, këto gjitha gjëra janë që e sëmurin zemrën. E pastaj ato vepra të këqija ndikojnë tek trupi i njeriut. Bindja e keqe në zemër ndikon dhe reflekton në gjymtyrët e personit. Dhe sëmurët e person tek Allahu subhanahu wa taala, ndoshta është i shëndosh në trup, por zemra e sëmur nuk ndin kënaqësi. Jeton këtë dunja, por kënaqësi nuk ka. Thot ku është ajo kënaqësi dhe nuk e din, sillet ndjath dhe çmajt dhe nuk e din se ku është ajo kënaqësi dhe pse jam duke vujt nuk e din. Mendon se duhet me kënaq trupin e pastaj zemra më kënaq. Jo. Jeni të gabuar, kush mendon kështu është gabim, sepse zemra e ka një kod. Ai kod është kodi i Allahut subhanahu wa taala, Kur'ani. Dëgjimi i Kur'anit dhe praktikimi i fjalës së Allahut subhanahu wa taala e kënaq zemrën dhe e shëndosh zemrën dhe e shëron zemrën e njeriut dhe kështu ndin kënaqësi ai person. Lutim Allahu subhanahu wa taala që të na dhuroj zemër të shëndosh. Lutim Allahun azza wa jall që të kemi zemër të bardhë, që përfill urdhën e Allahut dhe urdhën e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam.
lusim Allah Azza wa Jalla që të na udhëzojë në rrugën e drejtë, dhe mos të vdesim ndryshe, vetëm se me fjalën La ilaha illallah